Çdo gjë është ashtu siç duket. Në Top Albani Radio. Duhet t'ju them është një gjë shumë interesante kur në vitin 2019 kur kam qenë në Londër në Royal Albert Hall, që është një vend i jashtëzakonshëm ku vjen shfaqje në skenë, u vu një shfaqje e cila ishte e Barbara Kahn, e cila titulloi Where Do All the Ghosts Go? Ku shkojnë të gjithë fantazmat? Shfaqja merrte në revizion, kishte një temë shumë të bukur, ideja ishte një godinë e vjetër londineze, e cila duhet i kalon të plani i gentrifikimit, pra në një farë mënyrë duhet i prishur që t'i lidhë të vendin grataçelave të tjera që në Londër ne mund të gjejmë edhe në Liverpool Street Station, po edhe godina pak a shumë aty ishte. Dhe ideja ishte që në këtë apartamentin ku banonte ky çifti, çifti ishte zhvendosur, kishte dalë, kishte ikur aty. Dhe tani shfaqen tre fantazma, një nga cilat është Marcel Duchamp, një tjetër është Buffalo Bill, do të thënë ishin personazhe që në një farë mënyrë nuk kishte shumë lidhje me njëra tjetrën. Por të gjithë fantazma kishin lënë diçka, they were hunting diçka, por përndiqnin diçka. Çifti kthehet në një moment në apartamentin ku pati jetuar për të kërkuar diçka që e zonja e apartamentit kishte humbur dhe hasën me këto fantazma. Tani fantazma nuk i lën tingin dhe fillojnë të kërkojnë me do e mos, me çdo kusht. Tani që do prishet godina, ku do shkojnë këto fantazma? Ku do e gjejnë shtëpinë tyre këto fantazma? Kështu që dhe ne të gjithëve kur dolëm ngelëm me këtë pyetje, kur prishen këto godina të vjetra historike, në të cilat gjallojnë këto fantazma, le të marrim si shembull sikur thjesht të prishej nesër godina e arkivit të shtetit. Ku do shkonte fantazma për cilën folëm? Ku mund të ikte? Sepse siç e thënë fantazmat janë të lidhura me vendet, ato kthehen për një arsye aty ku kanë qenë. Megjithatë tani, me sa duket, gentrifikimi është një lëvizje shumë e madhe, është një lëvizje botërore që ndodh në shumë qytete, ndodh në Bronx, ndodh në Shoreditch të Londrës, ndodh në Tiranë, ndodh në vende të ndryshme. Koli, ku do ikte fantazma e arkivit të shtetit, po themi nëse godina do prishej? Domethën fantazmat në një lloj forme pas kanë pak edhe shije për arkitekturën e vjetër të objekteve. Preferojnë ndërtesa të vjetra, jo aq të reja. Çështja është që nuk e di nëse fantazmat realisht mund të banojnë në godina të reja. Për shumë arsye, nuk e di nëse mund të banojnë, edhe për ato elementin e mënyrës se si ngel tymi në përjeta merimanga, që shpesh të jep iluzionin e të qenurit një fantazëm, mbase në një shtëpi që ka sistemin ajrosi saq të mirë dhe që nuk ka merimanga, nuk e di nëse këto fantazma do manifestohen dot. Si mendon ti, ku shkojnë fantazmat në momentin që prishet habitati i tyre natyral? Kjo është pyetje që kam vështirën do të mund të përgjigjem më mirë, sikur të kisha patur përvojën ashtu si Tiresia që nga burr u bë grua, nga grua u bë përsëri burr, po të kisha patur mundësinë edhe unë si Tiresia të bëhesha fantazëm dhe pastaj me kushtet bëhesha prapë njerëj. Po mirë, ne po hamëncojmë tani, me që ti je njeriu më i afërt me fantazmën. Kam pastreha dhe kam vështirën nuk kanë një shërbim social që të marri përsipër strehimin e tyre. Të shkretët, i gjori Kasper. Po jo, realisht, fantazmat presupozojnë të shkuarën tonë. Në momentin që kjo e shkuar në një farë mënyre prishet në dimensionin e vetë material, çfarë jemi duke humbur me to? Si e shikon ti këto marrëdhënie? Besoj të gjithëve në një formë apo në një tjetër, qoftë në Shqipëri apo qoftë jashtë Shqipërisë, na ka rënë rasti të kalojmë nëpër qytetet vjetra historike. Zakonisht kanë rrugë të ngushta, ndonjëherë ende janë ndështruara me kaldrëm apo të rikthyera në identitetin e tyre të kaldrëmit, duke imituar format e kaldrëmit. Janë mure me pak dritare të ngushta, në ndërtesat që ndodhen dy anë të këtyre rrugëve, ndërtesat mund shkojnë 5, 6, maksimumi deri 7 kate, sepse nuk kam më shumë fuqi ndërtesa për para shekullit 20 të ngrihet më e lartë duke qenë një ndërtesë thjesht banimi, dhe ajo që mbi zotëron është një qetësi e natyrshme, e cila prishet vetëm nga tingu njerëzor. Sepse vetvetiu një rrugë të ngushta ku mjetet e transportit urban apo mjetet e që lëvizin zakonisht nëpër rrugë nuk mund të futen për shkak të ngushtësisë dhe të mungesës hapësirës në këtyre ndërtesave. Mes këtyre ndërtesave kam jetuar vetë përkohësisht për një periudhë si student në një qytet të tillë, në qytetin e Korfuzit, në qytetin e vjetër ku qetësia prishet vetëm ose nga ulërimat e njerëzve, zënkat ose nga këngët e njerëzve, nga të folura me zë të lartë dhe ku me sa duhet nga cicërimet e shkuara, apo bizotron e shkuara, sensi i përjetësisë. Bizotron e shkuara dhe vetvetiu në një lloj forme me qetësinë e saj të prek, të qarkon, të mbështjell dhe të falë dhe qetësinë.
Tani, këto hapësira, në të cilat janë potencialisht hapësirat ku mund të vazhdojnë të gjallojnë këto fantazma, në këto dimension, qofse ne thonim që me fantazmat në fillim nuk kanë pëlqen të ndërhyrja e së shkuarës në jetën tonë të përditshme, shpesh kush kam nëpër këto lloj qytetësh të cilat vazhdojnë ruajnë gjurmën e fortë historike, në atë moment na pëlqen sepse na pëlqen të hyjmë në marrëdhënie me të shkuarën, në sensin e rizbulimit të përjetësisë. Pra, po them kotun, kur lexon kujtimet e Dickensit që shkel kaldrëmet e Bolonjës, ai thot, kush e di kush i ka shkelur tjetër këto kaldrëme. Pra në një farë mënyrë rithret një fantazm diku që ka qenë përpara ti. Kjo gjë. Këto kaldrëmet? Po. Yes. Po. Go. Këto kaldrëmet kanë qenë aty për dekada apo për shekuj. Asfalti, siç e shohim, qartazi apo betoni, nuk është aty për shekuj, është gjithmonë i ri, është ose i dëmtuar edhe jo njerëzor dhe jo komod, ose është i ri dhe përsëri komod por jo njerëzor. Jo njerëzor, pra fantazmat po ti nuk mund të mbijetojnë në hapësirë që nuk janë njerëzor. Ja një zbulim që sapo bëm. Fantazmat, po ashtu si dhe njerëzit, pas kërkan nevojë për hapësira njerëzore. Shumë e bukur kjo. Ja, kjo është një pikë që dakordsojmë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Në Top Albani Radio.